Mirë, shkojmë tani tek Kristi, është takimi i parë me lajmet e sportit, dhe si për herë Kristi na informon edhe këtë mëngjes. Mirëmëngjes Krist. Mirëmëngjes. Ej, po çfarë bëhet nga Juventusi? Çura Juventusi, thoshin sa brenda në Juventus. Ditë më të errët për të qenë tifoz i Juventusit se sa ajo e djeshmja nuk mund të ketë 6 pikë të humbura vetëm brenda një mesdite, më saktë brenda 6 orësh të humbura 6 pikë fillimisht nga gjykata që rrëzoi vendimin për të dhënë fitoren 3-0 përballë Napolit në tavolinë dhe më pas një humbje shokuese nga Fiorentina në mbrëmje, në shtëpi disfat, e cila shënon edhe humbjen e parë në kampionatin italian dhe njëkohësisht e largon shumë zonjën e vjetër nga gara për titull. Ndeshja e bardhezimve u kushtëzua shumë nga dalja me të kuqe e Cuadrado, i cili e la skuadrën me një lojtar më pak prej minutës së 13. Për Fiorentinën ndeshja nisi me gol që në sekondat e para. Juventus u përpoq të kundërpërgjigjej, por miqtë ishin vendosur shumë mirë në mbrojtje. Atëherë kur bardhezin shtuan presionin për të gjetur barazimin, erdhi edhe dy fishimi i Fiores fal një autogolit të Alexandro. Në kapitullim e sipër Juventus pëson edhe të tretin nga një ish si Martin Caceres. Tashmë me një fitore të rivalëve të kreut, kampionët mund ta shohin veten plot 10 pikë larg vendit të parë. Më herët pra Juventus-Napoli ndeshja e 4 tetorit të kaluar që nxiti shumë debate në Itali, u vendos që do të luhet. Ky është verdikti i gjykatës së Komitetit Olimpik Italian, i cili përmbysi dy vendimet e gjykatës federale dhe gjykatës sportive të apelit, të cilat kishin lënë në fuqi fitoren 3-0 në tavolinë për Bardezin. Me ndryshimin e situatës, Napoli rikuperon edhe një pikë të hequr në renditje për mosparaqitje në Torino për ndeshjen. Pas ndalimit sipas napoletanëve nga ana e autoriteteve rajonale që udhëtonte për shkak të pandemisë. Hipoteza për datën kur mund të riluhet sfida është 13 janari duke shtyrë ndeshjet e Kupës së Italisë ku skuadrat janë të angazhuara. Mirë, zhvendosemi tani në Spanjë. Atletico Madrid zgjeron edhe më shumë diferencën me ndjekësit në La Liga pasi triumfoi 2-0 ndaj Sociedadit që mban vendin e tretë. Pas një pjese të parë pa gola në 45 minuta të dyta, skuadra e Simeones tregoi vendosmëri për të marrë pikët e plota ndaj një rivali që ka kryesuar në Spanjë për shumë javë. Hermoso dhe Llorente ishin autorët e golave që vendosin këtë sfidë me Atletico që shkon në kuotën e 32 pikëve, 3 më shumë se Real, por ka edhe një ndeshje më pak. Barça bëri detyrën duke u kthyer fitoria për Ballë Valladolid. Katalanat si fituan 3-0 me golat e Lenglet, Bright White dhe Leo Messi që kaloi brazilianin Pelé për numrin e golave me të njëjtin klub. E ndërsa Arsenal nuk jep shenja jete asë në kupën e ligës në Angli, pas i së rezultatesh negative në Premier League, skuadra e drejtuar nga Mikel Arteta nuk ka mundur të reagoj asë në ndeshjen e kësaj të martë. Manchester City dominoi totalisht takimin, ndërsa i shënoi 4 gola topçive të Londrës. Pjesa e parë e ndeshjes u mbyll në barazim 1-1, ndërsa në 45 minutat e dyta, Manchester City shënoi 3 gola duke fituar kështu biletën e gjysmë finaleve. Mirë këto sa i përket rezultateve të ndeshjeve të mbrëmjes kaluar, ndërkohë ne rikthehemi pas pak, flasim pak edhe për kampionatin shqiptar që luan sot javën e 10 me kryesfidën Kuksi Tirana. Dakor, mirë Krishtin, atëherë pas 30 minutash sërish së bashku.